Ndodhemi tani në mes të Tiranës në një hostel shumë të çuditshëm. Një hostel shumë të çuditshëm ku pika kryesore dhe personazhi më simpatik është recepcionisti. Do ta ndiqim pikërisht në këto momente Egin, i cili është recepcionisti i këtij hosteli. Lagun atë i temeroj. Po qashiu më për. Po qashiu më për. Ba. Po qashiu më la. Egi mirë prit pushuesit në mënyrën që nuk ti kuptoj të gjithë. Po qashiu. Mëne e myti fare, e myti. Qameti, e riqameti, qameti. I ka të dërë prej këtë fejtoni mirë. Aha, shtrydhi. Shtrydhi. Juli, ti tani ke nevoj për hapsirën tënde në çdo gjë. Mi mbrëma mi se erdhëm. Si kaluat? Mi mbrëma. Çadrën, ju lutem aty, çadrën te vendi. Urdo, çadrën te vendi, se nuk lejohet me çadrën aty. Ja pra, po bishije jashtë vëllai. U futem rend. Hë. Hajde, çadrën ke veni. Me ç'a mund të ndihmoj tash? Ja, aty ke cepi, ke cepi. He që zi. O zotri, po na lakë të atë parketin të ashtë i lutëm, të s'ka dhe lezet. Ha, ja ka që ishte. A keni dhoma? Shiko, jemi hostel, jo hotel. Ka një së në mes. Së. Hostel. Dakord. Si pandeli Majko. Së. Majko. Majko. Desha një dhomë për vete, po e dua vetë më fare. Po pra, po s'po mërë mi vesh, nuk mund kemi më, nuk mund, kemi vetëm, shiko, që ta shpjegoj, këtu jemi në hostel, janë plot dhoma, është një banjo për gjithë, këtu janë gjithë banjor për 30 veta. 30 veta në një banjo? Po, si, po është hostel këmë, zotri. A keni ujë mërë, vaj? Po si s'kemi ujë, më zotri, gjitha kushtet, vetëm se janë krevatet edhe njerëz që rinjë tu nuk njën me njëni tjetrin. Tjetë shtra dopjot pak, që tri, Po mirë, pëse zvajta në hotel, pra? Zvajta në hotel, se këtu më zuni shi, Pritje sekonda, Shqipë. Ma bëj krevatin dopjo. Tek. Tek, që këshu dopjo më, qa tek? Tek. Dopjo më. Tek. Dopjo më. Tek, so... Dopjo. Tek. Dopjo. Tek. Dopjo. Ta futa, ta mora bananën. I këta shike trajeshi aty. I këtë gjitha. Banjin e ke për gjithë njerëzit, ta dish. Këtu ke treshi. Vetëm qeta se... Cubi, ti e ketë pa mundur të rishë në njëherë pa bërë asgjë, kurse si. Na moj guximtare, na. Ja. Na se na futi gjuhën brenda. Ja, një sekond se të marr për pak. Një sekond se erdha në shtëpi të marr më vonë. Ua. Po ç'a shtëpie, më ç'a shtëpie? Ç'a shtëpie më shtëpisë? Po sa është një muhabet pa. Ç'a muhabeti, më ç'a shtëpie, ç'a muhabeti? Dëgjoj se kishim një dasëm. Çadrën dhe... futën ai lagje. Më falë se më la makina rrugës. Mblidh veten. Edhe s'kisha si mekanik hapur. Po sa ishte ora? 2 e natës te? 2 e natës. Pa, interesant se këtu ke lejë gjejon në orën 2 të natës hapin mekanikët. Me vërtet? Me vërtet? Po, e kam seriozisht për kohë. Uaj, martë dreqi, jam shumë pa fat. Dëgjo. Urdhro. Thjesht një krevat dua un, nuk kam shumë kërkesa, le të jetë si të jetë. Se kam shumë punë edhe ikë nesër. Po tash unë s'del dot garant se një turist është vetëm aty, nuk është çunim. Të dalë të të garantën. Vetëm një, po, mos është i dhunshëm. Po, nga ta dihëm, nuk e di. Nuk është qunim, nuk është qunim. Aman, se kam një qik me rak, kur janë njerëzit kështu? Mere të qelcin, qetëso, sa zje keqe nuk do të ndodhi. Aman, se jam shumë e lovur, e disë jam... Lale, dhe gjo, vetëm në i krevat në gjitur mos t'je, më? A, do i kështë ashtja, po t'jisë për jashtë? Po, pa tjetër, më fal. Pak se po t'bëj nërë? Më fal. Alo, edhe qa po t'osha zemra? Si po t'osha? Jo, me jo. Dalë në tem qik gjumë. Jo. Që të bëmë? Një sekund. O, gotë, që të bërë? A, shef si e shizon krevatje? Është i zën krevati? Po. Ua, më fal. Më falë, të zush falë shumë bire. Qetë.
qep. Jeta është e bukur. E, a ka më fal, që cintime? Më fal, ku është dëma ime? O, hostelist, që cintime, plago? O, i zonë! O, bo, bo, ku të fle unë dhe është e këtu? Në të semës. Pastaj qa të ta, se s'më te. Mi tjetë! Mi tjetë! Mi tjetë! Mi tjetë! O zotë! O zotë! Që e të bërë, më Më fal. O lale, po flemo. Më fal, e dijet e po. Po flemo, më fal, të kërkoj shumë diës, më fal. Po çam më fal, katër herë të falam. Herën tjetër do të fal mirë. Mirë. Një cep aty, ja, ja. një cep aty. Po më cep se kaç, ku ta çoj un tani? Ashtu. Po na la zemra më. Zotri, po flini? Jo, po një bilardo, po flipa? Po, më fal, ti këtu do flesh? Jo, qëne? Këtu, pra këtu do flesh, këtu se erdhe i pari, paguita lekën dhe ja po flesh tu. Qa problemi ka? Jo, po ku do flesh unë e kam halin? Do flesh me mundi? Jo, përja, jo. Ua, pike zës. Alo. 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 Alo, më fal, kush je? Ela, është aty Ela? Jo, s'ka Ela ku. Po kush je ti? Caci jam. Caci. Caci, kush Caci je ti? Më fal, kush Caci? Po, më fal. Shën si ka kush Caci jam unë? Ju pse treqin i bini gjithë telefonit tim? Po, jo, unë po merja Elo, nuk e di fare se kush je ti. Po, në lini mërë tashi Ela, për Elën për të dashurën time, thua? Dëgjo, o goce, goce, zonjë, o zonjë. Urdra. Jo, një së kapi. U të kemi që bërtet, ma. Alo. Kam një halë shumë të madhë, një halë shumë të madhë. Alo. Urdra, ma, po. O zonjë, më dëgjon. Po. Dëgjo, se sa mbaruam dhe Ela po bëndush. Dëgjo, e kam kapur mirë këtë? Despacito, ere kera kara katan kontigo. Mere gara kata katan conmigo. E keni kapur shumë bukur, zotri. Shumë bukur. Despacito. Shumë bukur, zotri, shumë bukur. Miru dë gjofshim. Eliona, e vetëmi e gjë për cilën ti nuk do mësoj shkur është bashkëtesa në komunitet. Mjëmbrëma. Me se mu të ndimoj? Kusht jeti? Mi se erdhe. Më falë, kusht jeti? Unë jam recepcionisti, po ju kusht jeni? Qiko, a ka mund si t'lutë mos më disturbosh? Okej. Okay. Urdhëro? Nata shë gjatë, nuk i djetë. Qiko, t'lutëm i vetëmi problemi imi është që nuk dua të më disturboj asë njëri. O, zot, merë një duratë nga qëllit! Po, këtë një njërë, po. Si do një vëndet? Më thash... Oke, të thash nuk kam asë një problem, vetëm nuk dua që të më disturboj asë njëri. Po, mirë, urdro, mirë se erdhët në hostelin tonë. Oke. Mbaj një gjithë, arin një ku doni. Okej, natë gjatë, nuk
E kam shumë, shumë problem, mos të disturbojmë këtu, e ndjej që do kem problem. Kush kishte probleme disturbimi këtu? Unë. Juve, e? Në banjo. Keqer. Jo këtu. Jo, ma jo, lërë, se vajza erdi, ma pse? Ç'kemi si e? Jo, më falë, më falë, më falë, mos e merë personali, po kam jo. Si mos më disturbosh. Hajde, andej. Ua. Thuaj edhe njerë atë disturbimit ti. Disturbimin e kujtë? A ka mundësi këto këpusë të ti, heqesh? O ti, hostelist, në ka arë një disturbuar këtu. Visjan, ti e një turist albezo-shqiptar. Bin me fjetëm. Dhe pasioni unë i vetëm dhe hosteli. Për vete, o të tani unë edhe një orë, vajzë. A ka mundësi të flimë rahat? Mos të disturboni tani, o! Po flisi ka një ullur një tja, vajzë. Po të kam pra. Hello! Hello! Listen. Do doja një dhomë. If nuk ka mundësi vetëm, s'ka problem, flej edhe me njerës. Woohoo! I sleep with people, baby, baby. Sleep with people, baby, no baby. No problem, 4-5. Arrrr, atë nuk e. Mirë se herdhët në hostelin ton. Thank you. Urdroni. Same day. Kalo për këtu. Thank you. O, plako, mo letë se do flemë, o, bur, mo letë se do flemë, o, ti, hej. E të mërshme. Hej, ju lutem, për zotin, se po, që e të boti? Po se po mundojmë që mos disturbojmë. Nga i bjithë, nga i bjithë, shkova atje. Te e se ku im të she. Sotë më apë. Ve kokën unë atje. Po zotri. Po unë ku të flemë, ore. Ku të flesh, për gjumë. Ta lutem që mos më disturbojmë, thash. A, kë. O zotri, të lutem për pak zët ullët se po flasë në telefon. Po ku ti flasim, oj motu që po flasë telefon, mos më disturbojmë, thash. E kanë close nga brenda dorën. Birit, birit. O, ej, ej, boj. Me qëtësi, me qëtësi. Open the door, you have closed it from inside, but the biller. What? Good morning, people! Mirë se erde, mirë se erde. E në 7 më dorë, del djeli, qoni të festojnë për gjithë së bashku. Qkemi, qkemi si e. Mirë. Mirë, mua më la makina rrugës, isha duke ardhë, duke bërë me atë. Po qëtësi, po qëtësi, po qëtësi, po qëtësi, po qëtësi, hello. Qëtësi, po qëtësi, po qëtësi, po qëtësi. Po qëtësi më burë, se po flemë më. I'm sorry, nëse do një bëj breakfast, omlet, tëki, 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 tëki. Se ti marë breket, ti esh nga koga unë breakfast. Jo, jo, omlet, për mëgjes. Mua më pëlqenë shumë omlet. Shkerë, po për ora të të bëllë. Unë isha me makinë rrugës, edhe më për... Në kapja i shiu i matë, e unë ish makinë. Ej, Amerikano, të flemë i s'më gjyrao. I s'më gjyrao. Kujdes, pak, kujdes. Ej, qëtësi. Flem çik edhe çohemi ecim bën çadush, dakor? Yes, yes. Ora tani është 6:50 minuta dhe të gjithë i ka zënë gjumi. Hey people. Edhe 10 orë del dielli, hajde të festojmë, të gëzojmë. Shumë mirë. Jo, okay. Hey, njerëz, gjoni se ora 6:10 e mëngjesit. Filloi një ditë e re. Hec! Okay. Merë dhe këte. Okay. E, më merë. Okay. Pak më disturbove, po. E, ti na disturbove mendje. Okay. Natën e mirë.